Shërbimi cilësor dhe stafi përgatitur ka bërë që spitali amerikan të mos jetë vetëm zgjedhja e shqiptarëve. Një qytetare nga Anglia rrëfen eksperiencën dhe se si po përpiqet të realizojë ëndrrën e saj për të bërë nën. Jam shumë e lumtur që jam në Tiranë, në spitalin Amerikan 2, nën kujdesin e doktor Pantos. Ka shërbim shumë profesional dhe komunikim të mirë, kjo është hera ime 12, nuk do heq dorë, shpresoj që këtë herë të funksionoj dhe të kthehem në Shqipëri me rezultat të mirë. Doktor Konstantinos Pantos, mjek obstetër ginekolog, me përvojë të gjatë në këtë fushë në Greqi, tregon bashkëpunimin e klinikës së fertilitetit Genesis në Athin me Spitalin Amerikan. Ai thot se të huajt zgjedhin Spitalin Amerikan për shkak të punës së mirë laboratorike. Vitet e fundit po bashkëpunojmë me Greqinë me Spitalin e Fertilitetit Genesis. Kemi shumë pacientë që vijnë nga gjithë bota. Sot për shembull kishim pacient nga Anglia, 2 çifte, kishim 3 çifte nga Italia, kemi nga Libani, nga Greqia dhe vende të tjera. Kishim një pacient nga India që erdhi këtu për fekundimin in vitro. Të gjitha çiftet vijnë këtu për shkak të ekspertizës dhe suksesit, si dhe bashkëpunimit të mirë midis dy qendrave. Kam bashkëpunuar me doktor Gencin, kolegu im këtu me të cilin kemi pasur rezultatet shkëlqyera. Shpresojmë që po e kthejmë këtë spital në një pikë kryesore të destinacionit të qendrës së turizmit mjekësor. Ata zgjedhin spitalin amerikan për ekspertizës, punës së mirë laboratorike. Shpresojmë të rritet në të ardhmen të tërheqim sa më shumë pacientë. Jemi të vendosur që të ndihmojmë çdo çift që të realizojë ëndrën që të ketë fëmijë. Për sa kohë e bëjmë si duhet në mënyrë profesionale. Mjeku Genci Kabili në Spitalin Amerikan 2 thotë se bashkëpunimi me doktorin grek Pantos ka sjellë rezultate të kënaqshme, ndërsa forcon turizmin mjekësor në vend. Prej disa vitesh ne bashkëpunojmë në mënyrë suksesshme në fushën e fekundimit in vitro për të ndihmuar çiftet e problematikave të ndryshme për të arritur qëllimin e tyre për të bërë prindër. Ne i bashkëpunojmë shumë të suksesshëm, shkencor dhe turistik, do të thoja me profesor Pantosin, jam shumë i njohur në këtë në specialitet të ginekologjisë që vjen nga klinika Genesis në Athinë, e një eksperiencë të jashtëzakonshme në këtë fushë. Kjo besojmë është një ndihmë që jepet jo vetëm konkretisht në fushën mjekësore për çiftet që paraqitin problematika dhe mundohemi që ne të japim zgjidhjen, duke realizuar dëshirën e tyre. Plus që mendojmë që edhe për vendin kjo është një ndihmë shumë e madhe sepse forcon turizmin mjekësor që jo vetëm vendi të njihet nga ana turistike, por edhe në aspektin profesional mjekësor, duke njohur përparimet që ne kemi bërë në vitet e fundit. Lajmi më i shpejtë në celularin tënd.